Do me thonë, sot këna mja këthy Azizit këstin e dytë fojdes. Bravo, e birë. Kështë që po kjo, birë. E pjerën gote, e din, pja bagu me vakë të kejtë, shuqër. Po normal, e birë, se kom punu për që ditë, o, birë. Kom punu kom call center temi, o, birë. Jo call center, po marketing PR, HD, HD, qa kori ka aja, o, birë. Se kejtë e jam ja është, birë. O. Temt. E imja shota, majnë, mikasa, mi, maj, këtë vetë. Bravo, birë. Qështë be birë, bravo, qështë be birë, bravo, jetë të mbo nervës, be birë. O birë, jëmë tuj thau, 43.000 euro në mujtë, o birë, për juve dëve. Pa e birë, që kjo është aja shoku, edhe në... Shuku i mirë në ditë matështirë. Manë shkarin. Ta rrasë shumë mëllaren. Jëtë vogrim për të mëllaren një karin e brëslis për bishtin e kasis. Shumë e forte nga me talë shukë shtatin shpejt. Shpejt. Qysh ke edhe njerë ajtë vëqë këtu me këdoli? Ajtë të thujem ti. Qa me të? Thujem manë shkarin. Manë shkarin. Ta rrasë shumë mëllaren. Jëtë vogrim për të mëllaren. A du i kema? Jo karën e brëslis, për bishtin e kacis. Kacis, e që i te pilojës brëslin, ha? Ku shokon brëslia? Tash me kacimi dhe me kë. Hajje! A i din që i dojnë nukon koker? Koker kinez. Dojnë për drive. Gëq. Ngoj që cënë. Ka qipësha motrë me tepsit brëslis, me majis qarshis, ti mashtin vesh, unë ta marë ngojnë. E që atë është në fund? Nuk e një vetëm, birë. I dhe ta marrë në gojë. Pa, pa. E di birë se këtu janë të bome për me ja ungullë aty në jo vetës. Po dhe me bishë e ta shpejt. E dhe ta marrë në gojë. Po e di, di bishë e njëve, shki nevoj me përmen. E ta shë... Unë ty ta marrë në gojë, ti ma qenë mo... Jo. Që shke be bishë dhe njerë shpejt? Thujem. Qa? Bangë shkarin. Bangë shkarin. Ta rrasë shamullarin, jo të voglim pët madhen, jo karin e brëslis... Kështë pëta që i motre mësë në mshaj, jo i ljop, o veç, u dojnë... Ujtë e gjallë, ujtë gjallë, ujtë ljop, o i mushkë, am të kalzëma. Po dhe, hajde, kalzëma. Thuj. Qa? Tuj mangë shkallë. Mangë shkallë. Ta rrasë shamullarin... Hej, bol me mëre mo, bol mëre burë. Ojo, oj ljop, po ta që i më ratë motër, më i ljop, më i. A, so vjen ki profesorin? Qëta është ka posë me orë birë, s'di që o bo vënu. Qëjtu, oj ljop, ma bebi, më zbëgjiste. Zizi, diti! Po e din më reqina të e prit, o birë, e din më reqina këtu në kërë të e prit. A, po si paranoja. Shumë. Përshëndetje, Gjenerata Mare 2024. Jeni raskeranta, rezikanta edhe jeni të jesë për pola me hopa cigurët. Bravo e kur. Respekt të zgjeni nga zdizi. Fajmë derit. Me respekt. Që shene? Mirë. Apo këqyra ka dojshani? A kone se? Yes. Mere një vi. Mere një vi se të knosh. O, qëpës, nuk pia gjazës. Mere një vi? Po se përdori, nuk e... Mere se të knosh e ljup. O, gjazës nuk e marë, kur që marë. A për mërë një vijë atër është shumë plokë të abona sefte, oj ljup. Mërë një vijë, mërë më të shodha. Se marë, pa. Qa është? Mërë? Mërë lillë? Mërë lillë? Mërë lush? Mërë lush, të këmë. Bravo. Qëmë? Bravo. Shumë dhe bagbi, vëllot të këmë. Halo? Vëgjë dhe bagbi. Oj. Shumë krejtë, shumë krejtë. Shë krejt, kejtë shë? Ho, gjithë, ho mene, ho tato, mene krejt, ho, ngijë. Shë ola fëm gjithë, zërë. Te që janë unë. Pra e kjerë? Ndë, dhe shë. Rije pas ke morë, pëm? Pe kërë e? Lakështi, ndryshkë. A tjere, bile? Gëzofshë.
Valoj ke ndrejt sen ti ke bo telt, asha? Ja. Kom besu në ty, po t'kan zeme, va kom besu në ty, ha? Ke post ardhme. Andesh. Ta ho, zamrë. Bravo, bravo. Shumë. Gjitha, ma pëse telefon? Si ma kjep telefon? Epe, epe, telefon e më zbë, më minohet që e kjaru. Mëtrat e Bruce Lee-s, me kaci, me besht, me t'kinës, me mullarit, me ta... Nalë, birë që aki, nalë. Ne dole, së unë zepa, unë zepa, unë zepa. Gjazizi që parët e kështet dytë. Që? Së po t'i marrës. Jo, marrë, marrë. Jo, së po t'i marrës, nga. Je doli mirë, je student, je akademik, je tu jetër pore, je zinu me biznes, moj porët pëna. Po jo, marrë a gjazë që... O, moj porën, go dësën, e merë birëzën, i përcjell birëzën e përcjell hidrogenin. E ardhme atë hidrogenin, ku janë onin, në të tërë na, unë e dve. Ko, po i mirë, brejfi, një me djali mirë, i respektu që më është. Po shumë e mi qira, po të bjerë që fanë mi, a gjazës, nga mi shtimi nëtë, nërë së kam shme të këthyju, në nuk më... Unë së ti marë, më thefë zamra së ti marë, një që ka jam, janë onë jam, po du me po të jetë për pora, unë e dvi, ti mu se boj gojle, unë jam nga te, di verë, këmë thonë, dve, mu s'ki be gojle, janë jam. Po zamra. Po du me i mbërë që hajtë fanderet. Moj edhe investën hidrogen. Fanderet. Aziz, a më nëshme malshu Në një zetë që birë? Jo, Alloj, jo se si e stabil. E shenë, e vërtet. Më prejnë sa kisa një vend, jo e lush, për më djerë problem. E vërtet, e shenë. Jo, pa shajet asë mëjti, ty jo, kë vizionore. Ta ho zamrën. Motrat e Bruce Lee-s, me bisht kacis, edhe ti ndis, nonën të qi, ti ma merë ngu... Në do mërë bisha, pari ki. Ne do, ne do në të zetë, ja, peqa mura, brinat së që do një atë që jenë në. Kërri mirë, po? Karatu? Bravo, bravo, bravo. Bëmve, ja? Po, po, Gjazis. Me dy porë qelëca? Me dy porë qelëca, naftash, dy porë gumat, dverës, dimrit. Fillën të reja? Fillën të reja, motorin e ri, krejt. Lushk, lushk. Servisën e ke kryt për e këmbat? Krejt, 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 o zhe. Bravo. A për del? Hmm? Për marrë. Këm? Kjerë. O gjazet sa ku marrë, sa shiri e shë. Pa në ti, shë qërë, shumë i mirë ku ka. Po më bëllqen. Po, po jesë në kamë bëta një a gjazet. Dhe tjetër. Dhe për kjerë, taj të këdor. I dalë, i dalë ma pas këtë zgjetë. Qështë e këmë lypë ma pas këtë prupë. Bravo, që u alloj s'kokë si doli. A po dili ka doli? Po, po. Dhe zma që të vendë zgjetë. Le, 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 se alejtë vetë. Le, se aspekt ujë. Mëse më prej. Kjerë në ujë, budollë. Dhe bi kjerë. Dhe të, më në bëthën. Ljoqë. Ujtë. A po më i dalë, ali, i dalë. Pak i ngushtë. I dalë është këtë. Mirë dita, mirë se vini në takimin e dytë të grupit e bordi i përgjithshëm i firmes Ma Startup-use në Kosovë. Unë si biznismen nuk besojnë këtë firmë hezë, dhe me thonë kjo nuk dhezë, po si dihet, adin, si pas në gjarjeve të fundit, po dhezin edhe firma pa lidhja. Na sa kemi lidhi kun se vop, kemi bo mirë, ta shna kthehet. Adin. Unë e për vjetë e di ku kom bo se vop, po nuk bën me kalzu, se të në mu nuk është se vorë. Te kalzaj, okej, okay. Kuja pa ta kalzu kohë në djemë të talës, a pëtin? Qa ty pa ta bu mirë. Kështu, në ka orë një e-mail njëve, ku 125 bashkë qytetarë, do më thonë në diasporë, kërkujnë banesa me blikë këtu, 125 banesa në Prishtinë. Do më thonë. Apo kuptani, vera po vjenë, bashkë qytetarët po vinë, ata vinë me Porsche-a, me Ferrari, me Audi-a, me BMW-a, din? E pasatis t'i befason mua ta. A përse, falimderit për hapsiren që ma dhatë që shumë po fulli meqem. A për din, mu edhe me fulli qështu, për shambull, po kjo është, a përte, më tjetër është ajo, a din? Po më përqesh o sërës është qështu po fulli, ue, fulli edhe me. A përse, që pa sëni. Kështu, unë prepozoj që ne mu do në grupe, për shembull grupi A, grupi B, C, Q, E, N, F, G, H, I. Ka shumë grupe, apo ti mundem sa dush, dhe ku të shkon, a din? Sa vjeta jam ina, për shembull, jam i 6. 5 vjeta jam ina. 5 vjeta në 3 grupe, qysh mundo? Si të pyetja. Okej, ma gjoll, hajde, shpirti luftara, hajde, na bashk, do ja dolim, në grupe. Bashko, ti e në grupë e mu, grupi A. A, vish pak, jo, nuk jo më interesu, ma unë, jo më qasi tipi, preferoj me bashkëpunu me dikon që është ma kompetitiv. Mësëm kështë këtë të ti dë njëtë, ha? Vazhdo me tjertë. Bashko, ta kalë gjej kojnë.
Vazhdo, vazhdo, të lutem, vazhdo. Ok, shumë mirë, atlet, doq, apo vjen grup me mu, hajde. T'luo, t'luo mi për qaf kuqet. Jo, Bjorn. Jo. Ok, që je motën. Gjith, a vjen grup me mu, a t'luo mi dalin foto me... Verën, jo, bre, jo, sjempër. Që je motën e t'je, liri dalj. Unë i t'je bashk, për para. Hajde, grup me mu. Ta e pinguj. Jo, a? Në me thonë, m'lat jashtë, kështu m'angullit. Ju bot bashk, unë i jashtë. Ok, përshkoj me lujt Fortnite, në dhomen tjetër atje. Në regull? Ok. Ok. A ju kalzova që nga ka ordi maili, për 125 banisa? Po, Donjat, në kalzova, në kalzova. Ok. Shumë mirë. Ok, na mundim edhe në grupe mu do. Grupe edhe o... ta në kalzova, bra Donjat. Mirë shumë. Ja u qipësa gjallë e dekun. Bulista. Majmuna. Familjen e u qipësa, bre! Pambulizani! Atëherë, si që tha dhe kolegu jo i nderuar Donjete, na si biznes i ri e kena një përparësi, që kemi fillu me fol, me bisedu me njën i tjetërin. Është një problem i vocë këllë që e kena, që dheri nesër na dohet mi gjithë 125 banesa. Hajt luni, luni, luni. Hajt su ne pi u presu, kam ko. Qa është të shtyja dhe të këtina, shtyja, qa është. Të olje vërbi këmë zbëqisti. Bravo. Nusionin, pi u presëm. Ka i dole bre, u ma bre mirë. Apo nëllësh e lirë dënë? Apo nëllësh e në të fulli shka? Atëherë, deri nesër, me mepë se cili ka një ide qysh mi gjithë 125 banesa. A është e mundër? A muj me undërlidh vish pak në temën? Falënderit, Zoti Kryesus. Unë po mënoj që mas pari kohë shumë shkurt, se 30 minuta vynë vish më shku më uvi i dikot. Më falën shprej, a? Më dhonë si propozim. Kështu që 125 banesa matematikisht nuk mundu me më rri, me realizu kërkesën. Kërkesa shumë e madhe, kështu që nuk e rrok kërqysh, dhe më thonë, ti mi mëri 125 banesa. Kështu që po mërej që nuk realizohet. Maksimumit është një banesë, më në me gjithë. A po nëllë përse përta qijat më të radin, më nëllë mëre burte. Por në bashkë? Jo, nuk kam që kam e shtunë e më shumë, po mërej e thash, është e pa mundur me mëri. Matematikisht nuk mërijet. Vazhdo. A mëj? Po si e për lirë dënë që jep ideja të? A ku më si e kom një ideja që kom bëllësjan, a po me folë? Folë. I ndëruar kryesusi karet, të ndëruar karista. Ideja ime është një ide pulmilante, e cila tash mërdhë. What if, çka nëse, we potentially have the North in kyl, nëse një 125 vetë. Yeah, in a flaky flow. Yes. Rocket. Që pëdojmë të baj a banes në Prishtin, you know, 125 vetë. If you were for Leclerc, no way, ay. Qëtu 125 vetë, okay? Unë. What if I... Në lë bebi e më nëndës, që i përdo? Aj, përqë më zi bë bebi shtu se e këmë të. Okay, from beginning. Let's go. The potential is awake. 125 vetë. Yeah. Nëse qëta i dojmë për gjysht, të i ki 62 gjysh. Yeah. 62 gjysh. If you sell... Bëta zhëllë dhe 2 banes për kokë. Flowy, flowy.
ti e gale kurse në kohë, kurse në të ardrat, kurse në dhe je... Qëka nësëm potential i të shikit motrat? Këtë familjen të shia, pëdhen këtë parefisin. Për një olli marefësit, rap, të shifësha të potential i. Oj, lop, aty e shkru një mail shumë mirë. 125 kërkesa nga 125 persona kërkujnë me blen nga një banis. E ke po? E kum po me sytë mi, e kum ledzu ozhë. Ti e ke... E ke po të mamë? E kum po. Je i sigurët për këtë sajtë? 2 trilion%. Ok. I have another idea. It's not... Fëllë mos ma akore, në allire do në ma shpejt, fëllë. What if? Nasi GDO. Qysh GDO qka? Kusha da, qa? Qa është gjithë kusha është GDO? Na? Qa i bjen GDO u bjen? Firma? Nuk ka firma, firma është header. Okej. Nasi GDU. Oj, guzhe karit, header. Po që shkore për e kato për mas? Kusha GDU, jamare, kusha GDU, ja Allah. E që shkore kato për mas? Shpk. Okej. Shpk. Ja. If it possible, non te kjedo manjana Esmeralda. Hedër, shpëgë. Shepë e u kjo. Ti gjenë 125 veç të, edhe i aushtime dhe ka një kjarë për shpisë. What if? Ku do me gjepë 125 kjerë, obje, së më ka të kuptoj. Oh, it's not my problem. I have only the idea, you know, that... Yeah, but you put in an idea and yeah. A freaking flow in it. Yeah, yeah. Analyze it. Yeah, yeah, it's true. Yeah. Well. To the confidence. Mir, shumë. Oh, in a sense. Pa më pëlqen këtë diksioni ju, pa në pilën tash, se nuk e na ko. Falj, a muj... Pos, falj o vizë. Bashko, a muj një, se i kom edhe një ide? Po. I ridon, a muj? Skra thonë birë. Po e vëqë në kam bre? Ok, hajtë falj. Falj, a muj me shku të imbe të si. Po, no. Rendjeri. Shka merë dhe bo birë. Ku? Me në nëpës në 4 hamburgera. 4 hamburgera? Do. Ok. Okej, okay. Atëherë, ora është 3:05 minuta. Në ora 3:35... Donjëndë. Hajde, Donjëndë. Në akor një email, në 125 bashkëdhjetorë, po dojmë i blinë 125 banisa në Prishtinë, do me thonë. Këto kemi mi siguru për njësër. Unë pa propozoj që na me udo në grupe A, B, C, E, N, F, G. Ka grupe sa të dush. Vespak ti idiot. A, the ti qitë mua abet pak ma heret, a mu për mdo këtë si deja vu. A, dhe tha vëlloj në boshke, e tha ma heret e tha. Oke, do me thonë mirë kokna. Ti një kalzova, bre, në vitë se the pak ma herët që të njëtë në muhabet e the. A po e? Po, ja po mnin. Okej, okay, a ma lerion një zyre një lutën 15 minuta pa uzë për kafe. Hajt. Pse, bjerë, që po dy një zyre? Po më vynë, bjerë. Pse? Po më vynë mu. Fortnite. Po Fortnite këto lutë a nejve, bjerë, në zyre në tjeder. A po e? Familjen e uqipsa! Okej. Hedar. Ape pa lem pithen. Ape pa lem pithen në ljere danë që ma ke përru shpirtin qëtë. Okej, atëherë grupi A, unë dhe bashka grupi B ljere doni me gijën. I keni kohë 30 minuta mu këthy në zyrë të ënë me map ka një dhe qysh... Erdi buka! Hajdi! Me hangër! Pa uqa! Po qa përke bo, birë? Ej, Po qysh, be birë, katë hamburgera, be birë, tash?
Por e? E, s'pots. S'tjap e maj për reti. Më bashkua, si thua t'ja bëjmë që të dalim nga kriza. Inderuar Kristus i bordit drejtërve, bashkua si bashk e ka një ide. Okay. Unë i pash e-mailin, dhe më thonë, ja bona një scan, komplet e-mailit, edhe i këshyra krejt këto kërkesat e diasporës. 83 kërkesa kem prej shqiptarve të Kosovës që jënë në Londra, bashka si bashk e ka një rekomandim. Dhe më thonë, një propozim. Kështu, dy pika. Unë po mendoj që këto kërkesat e shqiptarve të Londres milion pak anash. Milion pak pending, mi gjujt pak në gjangë. Mos mi fshi, po milion pak pending. Pse? Sepse shqiptarët e Londres nuk ta kanë centin. Ndallim me këtë pjesën e Zvicrës dhe Gjermanisë. E këta duhet mi prit me def në kufi. Ti paramendoti, shqiptarët e Londres jetojnë Londra, United Kingdom, a vinë këtu me bletë cigare. Kishë ma lirë, kur gjithë ka pëjtynëm. Kështu që kërkesat e këtyne Zvicrës, Gjermanisë, duhet mi konsideru edhe automatikisht na kena ma pak kërkesa edhe mundum mi realizu pak ma mirë. Apo kuptën? Kri bosh, kri qësht, u ishte, unë mas teje. Ju, pse ty mas meje, unë mas teje, ti vazhdo. Po bosh, kja ideja jo t'ja ke? Unë si propozim e dhash, adhe nuk do me thonë, si propozim, i kom do fix ideja t'mija. Po bosh, ka kina i bane e stonë, na diçka? Po, i kom disa. Okej, pra penisin e mail me njerën e. Po, lirisht, veshurno. Dite mirë minis e mail, a? Minis kështu me fillu të ndëruar. Ju lutëm gjeni të bashkëngjitur në ataqë. Më thëtë thash. Dite mirë, a? Qushke ëja, bre? Pa, nuk mirët bashka me ëja. Unë jam ma shumë kësi international. Ose, adi qush bënja? Bënja kështu me W, të një apën me replace, ma vonë. A vazhdojmë? Në regull është. Oke. Oke. Së ke birë? Nisi në 25 banesa të me zeta? Da. Si jem nga bicu më një gjemë nisi në 25 banesa për një. Ja, dhe si jem ish likri një, si s'na rogë t'i një. Po bira, të që pojna, pëjhina në arkiv t'y në të dushmërive, edhe i gjemë i këshurëm qakal. E në e pëjna përësin të ta, edhe në e rynë e veç deliverin. Ha? Edhe në e mora më cincin të. Okej. Freaking a flow in. You know what I mean? Yeah, it's a freaking love. Okay. Okay. Biro, no. Shaj e bebi në nëjë fërë për niqi. Që se si e më lajnë të banesa në ovi, nuk në të njërë. Që, që me atë italionin? Që kërë ja? Po di, që ja bu një... Rëtë shukë. Pit, qëto. Që kërë, ja? He. Tu, ti, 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 ti. A bjë? E bu në intron. A, lajnë dhe një hapë, rëtë. Tu, ti, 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 ti. Blazer is free. Ajo po vini me që po më në këshirë. Këtë paparët është? Po. Hajtë veç për shtuja në atë pjesën ku i thëtë adin babës vetë. Hajtë dilë ti se une e kom një punë që me pastru shpijën. Shtuja edhe pak, edhe pak. Që për shtu? Në 3-4-10. Qatulli. Që? Që e bënë hajtë ajtë ecti me dhe me këse une i kom të punë. O, qëre. Ma virë. Që po thëmë? Qesha? Ha? Po vjo, ha? Ajde. Ma më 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 të duke. Ajde. Qëtu, ha? Mës
përkëthej. Hajde shëtë mashalla, ha? Hajde. Shko pak manë qësh, o birë, manë qësh pak. Gjati. Kuku. Qërja lithin. Qa për këqyro vlo, hajde të zrugve të... Ec, punës tonë, ec, ec. Ec ki po kora. Aj, kuku. Hajde, bir. A bëdë me vetën e njët, bir, a bëdë me të nërru? 3-4-10, gjo. Këthe pak ma qashtë. Po, bir, ha. Që? Mshefa, pa, mshefa. Ec, mësëm këqër, ec. Oha, bre. Bravo, bir, bravo, bir. No, mama, sa durë mësëm brek. Që që i bëm patore, të shkë. E ke mogë. Lëmi ke... Hee